Blendi, ke diçka për shuar? Shtoj diçka. Do të thonë, ideja është e tillë që të paktën gjithë analizat që janë marrë nga këto vendet e Europës lindore, sa më larg andërsimit, aq më shumë i lart ka qenë mbështetja. Sa më shumë afrohesh pandërsi, për arsye se ka më shumë informacione dhe kostove dhe rikonfigurimit institucional. Edhe presioni shtohet kur je më afër, kostot janë më të mëdha. E dyta është shumë e vërtetë ajo që si parti shqiptare ne mund të kemi shumë probleme partitë në 30 vite, pasi si parti shqiptare nuk ka qenë anti-BE, euroskeptike ose në forma të ndryshme rezistence për treguar një lloj orientimi të ndryshëm. Individ. Ajo që është interesante është që nëse marrim kohën, megjas për 10-15 vjet, në që se vazhdojnë këto ritme migrimi në bashkimin Europian, Shqiptara do jenë qytetarë të bashkimit Europian, Shqipëria do ngeli akoma në proces integrimi do me... Do jemi gjithë në Europë? Pa tjetë, ne do jemi gjithë... Dhe do lëmë vëndin, ne do jemi gjithë... Ne do jemi gjithë... Me gjithë shumica dërmuse Shqiptara do jenë qytetarë të bashkimit Europian me pashaporta. Me pashaporta. Ndërkohë që vëndin vazhdojnë akoma dhe është një paradoks i pa imagjinushëm në vetvete. Këtu ri pak. Do ri pak këtu. Edhe... Sa të mbaroj Blendi? Edhe, e do pyes pak edhe profesorin edhe diçka tjetër, thjesht për të vazhduar atë diskutimin që po thoshte Elvis, që ky dimensioni inferioriteti dhe raporti jonë me tuajt. Po, është e vërtet, përdorim standarde dy fishta, exagerojmë. Dhe un kam përshtypje, mos harrojmë diçka që vim nga një vend i izoluar dhe tranzicioni për ne ka qenë traumatik sidomos dekadën e parë. Pjesa më e madhe e shqiptarëve e kanë vizituar Europën në mënyrë ilegale duke rrezikuar jetën. Mos harrojmë që dekadën e parë postkomuniste 90-2000, një numër shumë i konsiderueshëm familje shqiptare. Fëmia ka parë babain, se si ndron emrin, se si ndron biemrin, për arsye që të ketë një vend pune, për arsye që të jetë më i pranuar nga mjedisi ku shkon, dhe këto janë gjenerata tëra që kanë pas këtë eksperiencë personale, që është një rënim i vetbesimit personal, familjar, kush jemi ne, respekti për vendin, për qytetin, për komunitetin, për identitetin kombëtar, identitetin fetar. Ka qenë turp, një ndjenjë faji, si ku kemi lindur, domethënë, po ta shikosh të zhvendosur nga 90-ta deri ditën e sotme, ka një zhvendosje shumë pozitive, por që realisht ne kemi nisur nga një pikë shumë e ulët vetbesimi dhe imazhi shumë të rënuar për veten në raport me tuaj. Lona duhet kohë, ashtu të thella jam. Unë kam përshtypjen se jemi sot përpara një realiteti ku një gjeneratë e re në Shqipëri, kam përshtypjen se ata të lindurit pas viteve 2000, janë shumë më rehat me të qenin shqiptar, shumë më rehat me të qenin nga qyteti, fshati i origjinës tyre, shumë më të përputhur me praktikën fetare, me preardhjen e prindërve tyre, nuk kanë këtë, le të themi, mbivendosjen në imazh, sidomos në raport me tuajt, sikur ne nisim prapa me dimension inferior, me më pak eksperiencë, di më pak, dhe pa diskutim një rëni që është shumë globale.